and Ellen Driessen. Një qershori me aktivitete të ndryshme dhe punime, ku në fokus është çdo detaj i punuar nga nxënësit e epokës së shkollës. Kjo ditë është një fest me emocione e dëshira dedikuar tërsisht buzëqeshjeve dhe lumturisë së fëmijëve. Por, nuk është vetëm një ditë festive, por edhe një ditë sensibilizimi për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit ndaj fëmijëve. Cila është dëshira jote që kishe pas qef me t'u plotësu punë këtë ditë? Une dëshira ime preferuar është që treni të lëshuohet për Durrës dhe për Prizren. Pse kjo dëshirë ka që veçantë? Sepse në Prizren në kam dojtë dhe kam dëshirë të shkaj me tren dhe në Durrës unë shkaj në dejte dhe kam dëshirë të shkaj me tren. Besoj edhe shpresoj me t'u rali, Suza Mërë. Falim ndeshja. Për përjetoj që është një fest shumë e mirë. Cilat aktivitete sot i kini po më shumë? Programe. Cilën klasa mërje? Unë jam në klasën e 4-të. Në klasën e 4-të. Sa je kënaqë sot, se qësh po shijet i ke kryu aktivitetet edhe po vazhdojnë grupet e tjera? Unë jam kënaqë shumë, ka që një ditë e bukur për mua sot. Urime një qëshorin për ju dhe për gjithë fëmijet. Kënaqur një sot edhe çdo ditë tjetër. Faleminderit shumë. Shumë mirë. Cilat aktivitete sot keni vendosur me i zhvillu? Kena valzu, kena vizatu në për dur, ftyra, i kena vizatu në ikon tjetër. Po ti, sa vjeç je? Unë jam 10 vjeç dhe quma jona Kasniqi. Cilat aktivitete sot i ke bo ma me zamër, se po e shoh që ka aktivitete të shumta që keni vendosur sot me i ekspozu? Një ndër aktivitete që më ka pëlqyer më shumë të është kërcimi që kena bo, po ashtu edhe ekspozita që është atje më lart edhe këto që klasë 5 i kam bo, po edhe fëmijët e klasave tjera janë ka i shikojnë. Drejtori Ismet Gashi flet rreth rrugëtimit dhe menaxhimit të shkollës me rreth 2200 nxënës. Me thonë drejtën, jam mësu tashit me këtë numërin e madh të nxënësve në këtë fushë Kosovë, edhe ja ku marrë dorën, si thohet, një fjalë popullore. Edhe po mundohen atë gjithë herë të jenë shumë korrekt, shumë i përgatitur teknikisht, edhe me stafin e mësimdhënësve me ekipe që i kam, dhe më thonë, ulmi, debatojmë, bashkëbisedojmë, derisa detajet më të vogla, domethënë i qartësojmë mënyrë që çdo gjë kur të fillojnë programi dhe manifestimi të jetë nivelin më të lartë. Ashtu po mendojmë gjithherë që fëmia e bëjnë programin artistik mrekullueshëm edhe me ato gabimet e vogla ata e heshtojnë. Që sa vite e orientoni po këtë shkollë? Është viti 16 që jam drejtori kësaj shkolle. Më ka rënë për çdo vit të sfidohem me numër të madh nxënësve, 300, 400 nxënës, 600 nxënës në vitin e mbas, klasë të parë që më kanë ardhur. Kështë gjithë herën më ka dashë me shtu paralele, ka 10 paralele, 12, 16 paralele një vitin këmë pas, ka shtë e para. Po fatë bërësisht, këtë dy vitit e fundit, i kemi ndërtu edhe dy objekte të shkollë dhe i kemi ndonë në anekse, e vetëm në këtë shkollë janë 2200 nxënës. Edhe sot të 2200 nxënës të performojnë për festën e një qershorit. Në këtë fush, faktikisht, pas ke kohë gjatë rrugëtim të gjatë, a kishe mujtë një eksperiencë me e veçu? Unë kam qenë edhe pjesë e teatrit të qëndresat të fushë Kosovës, si aktor, po kam qenë edhe skenarist edhe skenograf edhe kostumograf, shumë misën e rolive i kam kryer aty, me dashninë më të madhe, edhe atë përvoj e kam bartur edhe në shkollën ku unë veç kam qenë si mdoz një 22 vite, edhe tash si drejtor 16 vite, edhe jam mundu që frimin e kulturës ta bart edhe në shkollë, në që këta fmi përveç edukatës, përveç arsimimit, t'i japim edhe pak kulturë që të vlerësojnë edhe të shmojnë kulturën kombëtare. Drejtor, duke e ditur që organizimet po vazhdojnë vetëse, na nuk po të marrim shumë kohë, një urim për të gjithë fëmijët. Fëmijëve ju thash edhe në fillim, një popull i cili ka një rini të shëndosh, ka edhe një
rini të edukuar, ka dhe një rini të arsimuar mirë, ai popull dhe da këtë ardhmen shumë të ndritur. Faleminderit juve, kalofshit mirë. Faleminderit edhe juve që gjendet kohë dhe erdhët me bëni sa më madhështore këtë festën tonë. Aktivitetet të shumta vallëzimen nga më të ndryshmat për të cilën fëmijët janë përgatitur nga mësimdhënësit e tyre. Përgatitje kulturore dhe sportive dhe ekspozita me plot përkushtim. Kros aktivitete që bëhet ju marët, na për çdo vit mojmë dhe aktivitete rekreative sportive, si që bëhet edhe vetë, janë të realizu diso lojna, prafërsisht rrëth 5 stacione, se cila klos lune se cilin stacion me rotacion, janë rrëth 4 lojna treja, spikeball, frisbee, end zone, edhe tic-tac to. Cilat mosha sot keni vendos me i përfshi në këta aktivitet? Prej klosë sport, dhe klosë anon, unë i kam për sti për klos 6 deri 9 në aktivitete rekreative sportive. Cili është një urim që a kishë bëtë të gjithë fëmijëve? Ju uroj gjithë mira të gjithë fëmijëve të botës, le të bizotroj poqja dhe dashuria ndërta. Emocione e dëshira brenda secilit të hareshëm e plot energji të cilën le të reflektojnë në fytyrat e tyre.